أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال جل وعلا في كتاب العزيز: وأن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. أما بعد، فلا دريمة لا دريمة إذا كنا الله عز وجل كريوسي فرنزوسي ميرمويسي ذات أدوار تبدا تجسيس الله عز وجل صلوات سلامة فرشندات دونة فرزانة تأشوش في إدوكاتون لنزيل محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فاشا تمشي الله عز وجل جمبتا بفامين تيم يشوك أنتي سيچر بستيك dhe me gjithë ata që e pasojnë dinin e ditën e gjykimit. Sot është ligjërata për hutbeja e tretë në radhë, ku jemi duke folur për cilësitë e elitës së zgjedhur të Allahut azza wa xhel, cilësitë e burrave dhe grave, të cilët janë elitë e zgjedhur të Allahut azza wa xhel, dhe për të cilët Allahu ka përgatitur shpërblime që syri si ka pa, veshi si ka dëgjuar për to, dhe as mendjes së njeriu nuk i ka shkuar mend që ka kaq bërat gjëra të bukura edhe që ka kaq gjëra të shishme dhe të ëmla. I kemi zgjedhur këto gjëra jo që jemi prej tyre, por me shpresë që t'u servoj juve edhe ndoshta të kush me neve të nisen me këto cilësi edhe bëhet nga elita e zgjedhur të Allahu azza wa xhel, nga se edhe nga mesi i namazfalësve, nga mesi i muslimanve ka robër Allahu azza wa xhel të cilët i donë më shumë edhe i zgjedh, por këta të cilët i donë më shumë Allahu azza wa xhel pra kanë cilësi dhe virtyte të cilat nuk i kanë të gjithë besimtarët musliman në këtë rrugë të toksor. Cilësia e parë që kemi folur dhe e dytë është që ka thënë Allahu azza wa xhel: "Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna." Robër të Allahut janë të azzavër të Allahut azza wa xhel, janë ata të cilët ecin në rrugë me thjeshtësi, me modesti. "Wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama." Dhe nëse dikush nga ignorantët tenton me provoku me fjalë, me ndal, me bu probleme, ose me bu ofendime, a i thot, pa që dhe qilë Allah u qumë për ty, unë nuk kam kohë më marë me njerës të dil, nuk kam kohë më marë me fjalë dhe ofendime të tila, e vërkëm për në men edhe nuk dalët me debatu me te. Shemë i praktik, të eksitësia parë kemi shumë, nga se vetë një nga bilja njësë në Kusrat ka qenë njëri në modest, ma i thjesht, për të fësuje, transmeton shërtori ti, ose shumë kujti, e Buhurejra, po edhe Enes ibn Malik, radiallahu anhu ma që njën, transmetojnë se pejgamberi a.s. ishte njeri i thjeshtë, ishte njeri modest, si një ndjecje, si një ullje, si një qëndime. Pra, as nuk ishte shumë shpejt, a as nuk heste shumë gadal, gjithashtu për vimin, delegacionet në ndryshme nga jetitarë, në taku me pejgamberi a.s. nuk mundeshin me ndalu se cilë është pejgamberi, edhe pse do të gjerdil për shkak thjeshtësisë së tij edhe për shkak modestisë së tij sallallahu alaihi wasallam. Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu është munduar që me rujt këtë modesti të cilën e ka praktiku pejgamberi Allahu dhe ne ka udhëtu Allahu me të. Zakonisht ata që fillojnë me praktiku islamin rishtatë kanë qenë musliman, po e rinia zakonisht i e ka mundu me praktiku islamin dëshira, e që i shumë rallë, edhe nuk ka hinë firë, praktikim të fesë, atëherë ki do me praktiku firë për 24 orë. Edhe normalisht, euforia në fejë shkeshet qenë pa pavaturi, pa bjekuri, edhe gabime që shërake për një herë dhe trashanike në emër të islamin, përshka euforisë. Andaj në fejë nuk po eufori, në fejë po maturi, maturia është prej Zotit, euforia është prej shëtonit Allah. Pradërësia, Omer e Dhevan i pa dy qenë mosha. Njëherë i ndodhë dhe pa të parin, pas taj dytin. Duke dalë në gjami e pa njërën prej të moshën të rinj, i cili ecë të rrugës kuse me qeni smut. Edhe ju afru Omer e Dhevan, duke shku në gjami e tha, o di vina, o di të rëshiri, a je i smuta? Sa jo, o dhe që musliman, dhe që mi smut? E pëse po jesë të kështu si i smut, si shave? Tha, unë e përmëndona për të rëgumë modest, edhe musë me jetë me diamant me veshë dhe shëshrejta, edhe me të shumë më lakë. Tha, këtë i shkuptu feje, feje të rëgurë është me jetë rëgurë së kurse me kur i smu. Asë mu marru, por me jetë me dëmë, me jetë drejtë, edhe në i shumë të duha.
Her çiftli genoş, zili este rukus, dhe e po krya bodi i kishon të borti. Qa që me kishon të kryen? Kishë e peru i shqitimin për hamin. I tha o fina shletu po, fa peru i shqitimin mos qyri në gjahë për marit haram. Tha kështu ne pas të kanë zufeja, e ki kishku ku fin, feja ose me kesh drejt. Andaj i luta mos bon qesë të palidhje, me në hu imajin, edhe me adëmpu pozitin e bukur që e po kjo feja bukur. Andaj kështu ne pas të kanë zufeja, Pejga mi asem të shumë këti që islami në mësoni e me qenë modest, ama jo me njësë rukës, mi shpi njësë në gjuna, jo me njësë rukës ku me qenë i pitë a mojnë rujë, por me njësë me dishën bukra i parfimosur, modest, jo me një mamë, edhe me qenë punë të tua. Djetarë musliman, kanë thonë muslimani e realizon jetë, a jetë të rëmorë. Ketë cilësi, esë, me tjesi në katër forma. E para për dyre kanë thonë le maja, muslimani e realizon qilësi me esë me tjesi në tokë duke qenë i matur në esje. Qysh i matur, asë mos me e shpejt, asë mos me i mrizonit. Pra dhe arsuja tha, Luhman Hakimi tha dhe i vetë, uatë si të fi me shkike, uatë të të mirë sauti. Pra, ji i matur në esje në tonde, mos ecë me apa shumë gjatë, asë mos ecë shumë këtarë, por ecë me mesatare. Edhe dyta mos me ngritë zonin kudës duke ecë, nëse jetë të tjerë duke folën me diken. Pra, vokësit të njëshqit, ji i matur në ecje, vokë dudë një nësoptit edhe ullë e zonin gjatë esjes rrugës. E treta është, me i përshëndet njështë kolegë dëshamir, me i përshëndet me eselemu alikum gjatë rrugës, nga se për shpirti ka njësa, cilë është musliman dhe të majnir, cilë është të tarje majnir, të të ratu seleme, ala men arrafte, o ala men men të arre. Tja le ta përshëndetësh rrugës atë që e njerë edhe atë që nuk e njerë. Gjithashtu prej qështjeve që përfshihen këtë ajet kanonik është edhe largimin i pengesave që në rrugës. Pra dashuria e pejgamberit alayhi salatu wasalam kaloi një njeri rrugës edhe e largoi një pemë e cila ishte me gjimba. Thotë e skenjoi rrugës e Allahu azza wa jall si shpërblim të personit ja fali të gjitha gjunat e kaluara. Pse ja fali gjunat? Punë e thjesht e ka marrë pemën për rrugës me gjemba edhe e ka largu. Mos po kalon dhe një thmi të rohet, mos po kalon dhe një biciklet, prishë të kuma, mos kalon dhe të mjeti. Që përthej e kuma dhe që marrë. Andaj, ne në jemi të përësitë që të jesim drejt, të shikojnë për të tona. Gjithashtu për qëshme që përfshien, këtë që këtë e të në bashkë, ullja e shikimin nga haramin. Për dhe shtu e ka të nabohë dhe sugjet, wa kulli mukminin e jakuku min afsari. O Muhammed, o i dërgullë Allah, porositi muslimani që ti ullën shikimet të tyre nga harami, mos shikojnë gjera që nuk i takme e tyre, mos shikojnë gjera që i ka dërgullë Allah dhe sugjet, edhe e fundi që përfshirë, është mos me pjes shpejt në përru por me qësi, edhe kjo qështje, apo kjo qështje tjene dhe për namaz. Dikush për njerëzve e ka sakon nga mund gjami. Edhe tash përmezon sunetin, ose vrakon, ose esë qatë shpejt, për e shetë kështë përgës tuta ka, o shumë kushis tuta, jo në gjami e të shku, e shakojës të kërë këtisht jetët, andaj përmezon sunetin e ja maharë në gjami. E jo me orë të nga, edhe pasaj me hinë gjami me duhat, këtisht jetët, o shumë kjerë së në të shku. Pra, për nga mesë në ka thënë, shkoni në gjami me maturi, me qësi edhe mos vrakoni, thot për nga mesë aqë sa zini nga namazi, fajme, kursa ajo që në mbetër, tërësone. Mi këtë kujtë nga me tradit, në kujtë nga me zakon, në kushe kohë me të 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 gjithë, ma arë i fundin gjami, edhe mos me i falë sunetit, edhe pëse sunetit, jënë gjera që në kërkoni e fila jonë, jënë gjera që njeve, në plesoni dhe në rrë i falësën, mirë po, në kushe në shtë nuk ka vakë me i falë sunetit, ose kështu i përmenja dhe e shqiti, për kryshe islamin në mëson njeve që edhe farë të falem, edhe sunetet, e jo me hinë gjami me njeti, pra më bon edhe me shqip gjahë bajt, ose në umanu në gjami, edhe mos me i farë sunetet e namazëve. E lusë me Allah, së zëjë që Allah u të bëfë modest gjatë etjes, e lusë me Allah që Allah u të bëjë shqikime tona për dalë një rrugë, e lusë me Allah, së zëjë që ta praktikojmë atës që ka për dhoha për i gabira, kësë të sëllet, nga si dërkuar e Allahu Sahel ka dalë për shpijes, ka thonë bismika të vërkel të valë Allah, me emrin Allahu të dalë, të kumë shtetë sotit, edhe ka bërë këtë doa ka thonë nësot, ma mundësot që mos të bëhem shkak me devijum t'i kenë, ose me devijum mund t'i kushë, kjo është e parë, e dyta, ose
shkohurën me e lëndu diken ose me lëndu dikush. O Zot, mos bëjmë shkam që unë e mi bu pa drejtësi dikuj, ose me më bu muhe pa drejtësi dikush, sa që ka dalë për shpijës, e ka bo këtë doa për nga këtë sëllë dhe vahë valikë sëllë, nga se për kush nuk është një përkryër, ka në herë të përnda një dëmdojmë, ka në herë të kush në lëndonë, dhe për në dëmdojmë, dhe kush në dëmdonë. Pra kjo ishte që si apuara e njerëzve të devotshëm, apo e nikës e gjithë të ahohët pas të vëgjek, apo në mësof që ta kultivojmë këtë cilësi në karakteret tona. Barak Allah, u nikole për firë Kur'ani më sunne, më në fani më jemë për firë me kultu, u abime se me të më stafë firë Allah, u nikole për, u alisari e musikrinë e kulli dhëmbi, fa stafë firë u inë në më uvelë vë fërë.